Dita ndërkombëtare e Romëve festohet çdo vit në datën 8 prill në nder të kulturës rome dhe për të rritur ndërgjegjësimin për problemet me të cilët përballen romët. Edhe në qytetin e Durrësit është organizuar një aktivitet nga përfaqësues të komunitetit rom, të cilët për disa orë me radh kanë shpërndar për të interesuarit broshura nga ku mund të njihen më nga afër me kulturën dhe traditat tona. Ismail Jakupi, i cili është edhe drejtor ekzekutiv i organizatës Ushten në Durrës, shprehet se nëpërmjet këtij aktiviteti synohet integrimi i këtij komuniteti dhe frenimi sa më shumë i fenomenit racizëm kundrejt këtyre të fundit. Organizata Ushten është munduar që të ngrejë këndin e kulturës rome, duke qenë 8 prill, dita ndërkombëtare e drejtave të komunitetit rom, i munduar që duke ngritur këtë kënd të lobojmë dhe të advokojmë për minimizimin e stereotipeve që has përdit komuniteti rom. Ne në Tryez, si që dhe ju e keni pa, e munduar të vendosim flamurin e rom, të vendosim një shport e cila është përpunuar nga antarët e komunitetit e rom, kemi munduar që të vendosim disa një katalog me disa receta nga komuniteti rom, që janë ushqime tradicionale, gjithashtu dhe një vegël muzikore e cila është traditë e komunitetit e rom. Edhe pse flitet kaq shumë për të drejtat e tyre, një pjesë e përfaqësuesve të komunitetit të rom dhe egjiptian jetojnë në varfëri të plot, madje pjesa më e madhe e tyre flen në qiell të hapur, pasi nuk kanë një banesë ku të strehohen. Edhe këtë vit 8 prilli, dita ndërkombëtare e romëve, e gjen këtë komunitet jo të mirë integruar në shoqërinë shqiptare. Arsimimi, strehimi, punësimi dhe përkraja sociale mbeten ende sfida reale që romët nuk mund t'i kapërcejnë pa mbështetjen e institucioneve dhe shoqërisë.